Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse besoni në ndikimin e macës së zezë, zbuloni të vërtetën e tersit legendar. Prej vitesh kanë ekzistuar besytni të shumta që her pas herë ndikojnë në jetën tonë, sidomos në momentet kur ndodhim në gjyshet tona dhe ato thonë: kujdes, bobo, një mace e zez. Ti mbase e kesh përfidhur duke vazhduar rrugën, por legjenda thot se macja e zez ka ndikim në jetën tonë, por ndikimet janë të ndryshme si pas rrethanave. Macet e zeza konsiderohen si shenje fatit të mirë në Egjiptin e lashtë, dhe shpesh qenë të lidhura me bastet, madje në disa vende vazhdon cilësimi i tyre, si mbrojtse dashamirëse. Si pas legjendës, në qoftë se puthni në kokë një mace të zezë disa herë përpara se të filloni një lojë, kjo do ju japë fatin e mirë dhe ju do të merrni rezultate më të mira. Nëse para se të flini për këdhelni ose përqafoni një mace, ajo do të ndihmojë të keni ëndra të ëmbla dhe të largoni mendimet e këqija, që do ju bëjnë të keni ndërlikime gjatë gjumit. Në qoftë se një mace kalon ose ecën para jush, ose ulet përballë një koshi, teksa po zhvillohet një martesë, shumë më thonë se ajo do të qedhë fat të keq në dasëm ose martesa nuk do të bëhet. Nëse një mace vjen tek ju nga pjesa e përparme, ajo tregon fat të mirë. Kjo nuk do të ndodhë në të njëjtën mënyrë nëse e gjeni në shpinë. Fakti që një mace e zezë kthen shpinën, ajo do të thotë se fati mirë nuk është në anën tuaj. Por sipas vendeve të ndryshme, edhe kuptimi i macës së zezë është i ndryshëm. Dita botërore e macës së zezë është 17 nëntori. Kafsha që sipas traditës mesjetare të rrënjosur në kulturën europiane, për fat të mirë, trashëgon epoka të tjera që ndikojnë gjithashtu më pak sot, të cilat sjellin më pak fat të keq. Dhe ja si shihet në vende të ndryshme macja e zezë. Macja e zezë në Francë. Të kesh një macë të zezë sjell fat të keq, sidomos në Instagram. Në Francë, macet e zeza sjellin fat të keq në përgjithësi, por veçanërisht ato që i kanë ato. Kështu numri i maceve të zeza të praktikuara është shumë i lartë, dhe numri i tyre rritet për fat të keq. Dhe kjo për fat të Instagramit. Macet e zeza në fakt nuk janë të lehta për të fotografuar, dhe ata që duan të ndikojnë preferojnë macet me ngjyrë të tjera. Por ka edhe nga ata të cilët janë të mobilizuar ndryshimin e këtij rituali për të hequr fatin e keq nga macet. Por si shihen macet e zeza në Suedi? Macet e zeza, por jo vetëm ato, gratë dhe priftërintëme të zeza, sjellin fat të keq. Në Suedi, ka edhe një ditë të dedikuar maceve të zeza, Zvatra Katendag. Në këtë vend, macja e zezë sjell fat të keq nëse kalon rrugën. Ja një metodë që suedezët përdorin për të shmangur tersin. Të përshtysh 3 herë përpara shpatullat së një mace. Nuk ka ndërkohë asnjë shenjë ose mjet për gratë dhe priftërinte. Nëse këta të fundit shkojnë për peshkim, ose dikush me ta shkon për peshkim, do të kthehet duar bosh. Këto janë besytnitë e suedezëve. Por si shihen macet e zeza në Gjermani? Fati keq të shoqëron vetëm nëse macja kalon nga e majta në të djathtë, ndërsa nga ana tjetër ajo sjell fat. Një shpjegim i mundshëm i arsyeshëm, sepse gjykimi i fundit, të mirat duhet të vendosen djathtas dhe të këqija të majtas. Britania e Madhe, Black Cat. Britanikët mendojnë ndryshe nga gjermanët. Macja e zezë sjell fat të keq nëse kalon nga e djatha në të majtë. Supersticioni kërkon që macja sjell fat nëse kalon nga e majta në të djathtë. Nëse ecin drejt dikujt, atëherë do të sjellë fat, por nëse ikën larg, atëherë do të marrë me vete edhe fatin e mirë. Por si shihen macet e zeza në Spanjë? Nga fati i keq të dhotaria. Edhe në Spanjë, macet e zeza sjellin fatin e keq nëse kaloni rrugën. Fama e keqe e kësaj kafshe është konsoliduar saqë në Barcelonë kanë kërkuar ta heqin nga dekorimet e festave në natën e Shëngjonit. Në mesjet, në fakt, macja e zezë digje në shesh dhe gjatë festave, kjo simbolizonte edhe prezencën e imaginatës e spanjolve. Jo për të gjithë është simboli fatit të keq, një prej administratave të lotarisë së fundit në Spanjë, Il Gato Negro, ka shitur për më shumë se 5 vite bileta fituese të lotarisë.
por si shihet macja e zezë në Brazil. Macja e zezë shihet fat të keq, por kujdes se si ak merreni. Nëse ecni me shpejtësi drejt një personi, shihet fat më të mirë duke e marrë kurikën. Nëse keni ndërmend të merrni ak duke fajsuar macen, kini kujdes. Në Brazil, të vrasësh një mace do ju sjellë 7 vite fatkeqësi në familjen tuaj, prandaj edhe vrasja e tyre është ndaluar. Prandaj ne shtrojmë pyetjen. Por për ju, a është fat i keq të shikosh një mace të zezë, t'ju ndërpresi rrugën ose t'ju kaloj para? Cili është komenti juaj për këtë? Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Por a e dini pse macja e zezë konsiderohet si ogur zezë? Kur një mace nuk pranohet nga të tjerët për shkak të ngjyrës? Keni dëgjuar shpesh nga të moshuarit për macet e zeza, e ndoshta ju kujtohet edhe fjalët e tyre, mos t'ju kaloj rrugën macja e zezë, se pastaj vinë hallet për ju. Sigurisht edhe kjo është një besytni. Mirë po shtrohet pyetja, si ka ardhur deri më sot ky konkludim? Macja e zezë nuk ka simbolizuar gjithmonë frikë dhe fat të keq. Në fakt, në kohët e hershme, egjiptianët rreth 3000 vite para Krishtit, macet janë mbajtur në qendrat e lashta. Nëse është vrarë një mace, është konsideruar se është bërë një krim. Mirë po, në Europë më vonë, macja e zezë ka filluar të konsideruar si diçka që sjell fat të keq, duke lidhur me magjitë e shtrigave. Një histori e dy shokëve tregon se vite më parë kanë shëtitur natën në përrugica dhe duke qeshur kanë hedhur gurmi macet e zeza që ishin mbuluar me qime. Kështu këta persona e plagosën macen afër shtëpisë një gruaje të moshuar, që në atë kohë dyshohej se ishte magjistare. Të nesërmen këta dy shokë e pa në gruan e çale dhe të mavjosur. Kjo besohej se nuk ishte vetëm një rastësi, që nga ajo ditë mendohej se shtriga mund të kthehej në një mace të zezë gjatë natës. Kështu, një kafshë diku e nderuar u bë një simbol ogur zezë në disa pjesë të ndryshme të botës. Macet e zeza zakonisht janë më pak të dashura nga njerëzit, dhe shumë shpesh janë edhe të urryera, sepse thonë se ato sjellin fat të keq. Dokumenti i parë në lidhje me macet e zeza, Shtriga dhe Herezi, u shkrua në shekullin e 13. Në këtë dokument, Papa Gjorgji IX tregoi se si këto kafshë shoqëruan me djallin. Për këtë arsye, shoqëria filloi t'i friksohej dhe përrjedhoi, të përpiqet t'i shfaroste ashtu siç u bë me shtrigat. Ndërsa popullata e maceve filloi të binte, përhapja e mingjve filloi të rritej, duke sjellë sëmundje dhe vdekje. Plaga e zezë në të vërtet vrau më shumë se 25 milion njerëz në Europë brenda 3 viteve. Në atë kohë nuk dihej që shkaku i transmetimit të sëmundjeve ishte një parazit i pranishëm të mintë, ndërsa gjatarët kanë lindur nga brecit. Ata u shoqëruan me njerë nga epidemitë. Kështu, therja e këtyre kafshëve, pra maceve, vazhdoi derisa popullata e tyre gati sa nuk u zhduk në vitet 1400. Ajo që njerëzit nuk dinin, ishte se rezultati zvogëlimit të numrit të maceve dhe minjve u rrit. Macet e zeza në antikitet. Për të mësuar këtë histori, duhet të kthehemi disa shekuj më pas. Më saktë, në epokën e Egjiptit të lashtë, konsiderohen si kafshët më të mëdha, kishin kërkesa të mëdha, edhe për shkak se merreshin me një zgjidhje në minjve, sidomos ato që kishin pushtuar qytetin. Kishte aq shumë admirim në këto toka për macet e zeza, sa ekzistonte një yni e quajtur Bastet, i cili kishte formën e familjes së maceve. Nëse dikush kapej duke vrarë një mace, ai dënohej me vdekje. Faraonët shpesh ishin varrosur bashkë me macet e tyre. Këto të fundit madje luajtën një rol të rëndësishëm në ceremonitë mbretërore, siç ndodhe edhe në luginën e mbretërve. Sigurisht, ata që kanë parë disa hieroglife nuk do të kenë qenë në gjendje të shmangin vërejtjen e pranisë së këtyre kafshëve pranë mbretërve. Grekët u përpoqën të përsërisin shumë nga zakonet e egjiptianëve të lashtë, dhe për këtë arsye ata sollën një numër të madh të maceve në vendin e tyre. Pra, kjo kafshë arriti në Europë, duke u zgjuar më pas në të gjithë kontinentin. Por nga ai moment, historia e kësaj kafshe filloi të ndryshojë. Mbas asaj kohe, macet e zeza konsiderohen si bartës së fatit të keq, dhe shumë njerëz i detyruan të largonin ato.
ose duke i vrar. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informojnë dhe miqtë e tu.